Mirëdita dhe mirë se erdhët në Kronos. Policia dhe burgjet janë dy institucionet që mbajnë në këmbë sigurinë e një shteti në raport me krimin e organizuar. Policia duke luftuar në teren me synimin për t'i shkatruar këto grupe dhe burgjet për t'i dhënë goditjen përfundimtare, duke i hequr mundësinë që ata të organizohen sërish. Dosja e fundit e prokurorisë së posaçme e koduar revanshi tregoi se nuk ka ndodhur asnjë nga këto. Në rastin e policisë së shtetit, drejtor të rëndësishëm janë pjesë e kultivimit dhe trafikut të drogës, si dhe dekonspirojnë hetimet e nisur nga zyrtarët e lartë, ndërsa policia e burgjeve nuk pengon të drejtues të grupeve kriminale të përfshieshin në vrasje, për të cilat flitej se do të pagueshin vlera deri në 1 milion euro. Do të shohim me detaje se në cilat raste janë të përfshirë oficerët e policisë së shtetit në dosjen e fundit. Do të zbardhim skemën që ish drejtori i policisë së Lezhës, Henri Gert Mitri, kishte ngritur së bashku me shefin e krimit të organizuar në këtë drejtori për të kontrolluar kultivimin e kanabisit në të gjithë qarkun. Gjithashtu kjo dosje nxori në dritë se një nga kultivuesit kryesor të kanabisit në zonën e Krujës është Durim Bami. Ky i fundit së bashku me një oficer policie i cili punonte në repartin special Renea, Altin Morina, i cili jepte informacione duke bërë të mundur kontakte edhe me drejtues të lartë të policisë së shtetit. Mes të dyve flitet për një drejtor, por që spak në këtë dosje nuk ka arritur ta identifikoj. Hetimi i fundit i prokurorisë së posaçme solli në vëmendje edhe një herë urgjencën që ka policia e shtetit për t'u pastruar. Dy nismat e qeverisë, vettingun në këtë institucion dhe plotësimi i formularit nga të gjithë policët nëse kanë përdorur skaj ECC nuk kanë funksionuar. Tat grupe kriminale të shkatruara dhe 4 policë pjesë e tyre duke ndihmuar dhe mbështetur me informacion apo marrë rol në strukturat kriminale. Nuk mund të konceptohet më se një hetim i nisur nga prokuria e posaçme për krimin organizuar mos të ketë një efektiv policie të përfshirë. Në operacionin e fundit të koduar revanshi SPAK arriti të zbardhë rolin e 4 punonjësve të policisë, të cilët nga niveli ekzekutiv ishin shumë të rëndësishëm. Edhe njëherë grupet kriminale treguan se ata janë disa hapa para shtetit, i cili gjithmonë premton se do t'i luftojë ato dhe në vazhdimsi do shton. Zbardhja e bisedave nga aplikacioni Sky dhe përkthimi i tyre në një dosje hetimore vazhdon të prodhoi lajme jo të mira për mënyrën se si ka funksionuar dhe po funksionon policia e shtetit. Për të treguar këtë do të shohim me detaj rolin që kanë patur 4 oficerët e policisë në episodet ku ata janë pjesë dhe rëndësinë e tyre në funksionimin e palishmërisë ku janë përfshirë. Për herë të parë kemi të faktuar rolin e një drejtori të policisë vendore në kultivimin dhe trafikun e kanabisit. Bëhet fjalë për Henri Gert Mitrin, i cili në vitin 2020 ka mbajtur detyrën e numrit 1 të policisë në Lezhë, një qark i cili asnjëherë nuk ka qenë i lehtë për shkak të valencës së lartë të kriminalitetit dhe interesave të mëdha që përfshihen në këtë zonë. Mitri kishte si vartës të tij në pozicionin e shefit të trafiqeve në drejtorinë që drejtonte Klodian Shainin. Ky i fundit ishte personi i cili menaxhonte thuajse të gjithë kultivimin e kanabisit në qarkun e Lezhës, nga aq biseda të zbardhura në dosjen e SPAK. Lidhje Klodian Shahinit në disa episode është Elson Reçi, dhe të dy kanë lidhje familjare. Reçi e ka shtrirë aktivitetin e tij kryesisht në zonën e Mirditës dhe polici Shahini ka shërbyer për të verifikuar targa makinash, si dhe hyrje-dalje të personave të ndryshëm në pikat kufitare, duke përdorur sistemin Teams. Elson Reçi sipas SPAK shërbente edhe si ndërmjetës i Klodian Shahinit me persona të tjerë që kultivojnë kanabis me kushtin për t'i dhënë informacione në rast se policia zhvillon operacione kundër kultivimit. Në qershor të vitit 2020 Reçi i kërkon të dhëna për 11 targa makinash për të verifikuar pronësinë e tyre dhe Klodian Shahini e ka kryer këtë detyrë, duke kaluar informacionin te kushëriri i tij. Në 15 qershor 2020 Henri Gert Mitri shkruan vartësit të tij Klodian Shahini duke pyetur nëse ja kishte dhënë kodin e Sky ECC kushos në Mirtit, duke ditur marrëdhënien mes të dyve. Mitri ka pranuar ftesën e Elson Reçit 2 ditë më vonë. SPAK sqaron se Elson Reçi ka dërguar disa fotografi Shahinit disa ditë më vonë, ku në to shihen parcela me kanabis, duke i kërkuar që këto sipërfaqe mos të preken pasi janë të tijat.
Verifikimi i targave për Elson Reçin ishte një punë rutinë e Shahinit, pasi e ka kryer edhe në disa raste të tjera, dhe informacioni më pas është dërguar tek persona të tretë nga Reçi, të cilët janë të skeduar në fushën e krimeve kundër jetës. Elson Reçi është një pikastriot Reçit i vrarë me snajper në fillim të vitit 2020 në Rreshen, për këtë ai akuzonte prekgjinin, me të cilën familja e tij kishte një konflikt të hershëm. Për këtë person Reçi kërkonte të dhëna nga sistemi Teams, të cilat i siguronte nga kushëriri i tij polic. Gjatë verës së 2020-s, vëmendja e Reçit ishte fokusuar te kultivimi i kanabisit në malsinë e Mirditës. Më datë 1 i 8-të 2020, shtetasi Elson Reçi komunikon me Klodian Shahinin dhe e pyet nëse një ditë më parë ka qenë në Kaçinar dhe më pas ai ndërhyn që bimët narkotike që ka mbjell, një lidhje e Elsonit, Klodiani ta ndihmoi dhe në këmbim të parave për të mos e raportuar. Më pas zhvillohen sërish biseda për një parcel në një zonë tjetër, Ungrej, ku një miku i Elsonit ka disa parcela dhe jep para për të mos i evidentuar koordinatat. Gjithashtu në 10 shtator është kryer një bisedë tjetër, ku Elson Reçi dyshon se është ngritur një dron dhe mund t'i zbulojnë parcelat. E kanë hedhë dronin këtu pas shtëpisë si me sipër. A dihet gjo kush është? Pyte një herë se kush është, se më duket se kanë pikas një gjithë vogël. A kanë marrë koordinat? Po qatë drejqin është duke ma hedhë si për shtëpisë time se mi trazoj qunat. A ka marrë koordinat se kam një 100 raj? Po pati marrë ndo një koordinat, më lajmëro se janë qunat këtu. Në biseda me styre përmëndën si pas pak edhe Eneri Gert Mitri, për të cilin thot se do t'i blej një telefon dhurat. Klodian Shahini si pas dosis ka komunikime dhe me të tjerë kultivues të kanabisit në qarkun e Lezhës, të cilët dy prej tyre janë identifikuar, si Elton dhe Flamur Zala. Shefi trafiqeve komunikon në datat 5 dhe 6 maj 2020 me dy persona të pa identifikuar dhe flasin për një zonë ku e mbjell 5000 rrënjë kanabis, për të cilat ka një sinjalizim nga një spion në polici. Në biseda përmendet edhe Arben Doka, i cili vite më parë ka kultivuar drogë në këto zona. Shahini i kërkon dy kultivuesve që të lëvizin bimët nga aty. Gjatë rrugës, a i shkruan përsëri 7M, ku i thot se informacioni ka krijuar probleme dhe bimët duhet të hiqen. Në këtë datë, a i komunikon edhe me përdorues të tjerë të Sky ECC, DB7, lidur me 5000 rënjët që i kanë ngritur si problem edhe Arben Doka. Henri Gert Mitri përmendet sërish në biseda, duke qenë se situata kërkon një zgjidhje, por që duket e vështirë. Se ma ka pre shkurti imi që zbëhet ai muhabet. Personat e pa identifikuar bëjnë çfarë është e mundur që të rregullojnë punën, madje në komunikime ata flasin se do të zgjidhin punën me drejtorin e policisë Lezhë. Më datë 6-5-2020 në mëngjes, Klodian Shahini komunikon me DB7-ën, i cili një ditë më parë do mundohej të rregullonte marrëdhëniet me ndokt dhe do të gjente zgjidhje me Henri Gert Mitrin. DB7-a i tregon se një natë më parë kishte diskutuar me Henri Gertin dhe e kanë lënë të mos i shkul fidanët. Por Shahini sqaron se vendi duhet pastruar pasi do të ketë kontroll nga Tirana, sipas tij drejtoria e Lezhës nuk ka lidhje me këtë aksion dhe se bimët duhen ndjekur pasi nuk mund të shpëtohen. Mes të dyve gjithashtu flitet për Arben Dokën, i cili duhet qetësuar pasi ka bërë problem kultivimin në këtë zonë. Isha me Gertin kur të shkruajta, po të them që nesër vin në Tiranë. Disa ditë më vonë shefi i trafiqeve flet sërish me personin e paidentifikuar 7M, ku i kërkon se sa groba ka hapur dhe si po ecën kultivimi, pasi duhet t'ia thotë robit. Pas këtij Shahini flet me shefin e tij Henri Gert Mitri, ku i raporton për atë që ka folur. Prokuroria është e bindur që dy personat kryesorë që duhet të luftonin kultivimin e kanabisit në zonë në fakt kanë bërë të kundërtën. Ata kanë mbrojtur dhe informuar personat me të cilët kishin interesa, duke qenë selektiv në luftën kundër këtij fenomeni. Ata kanë pasur rolin e tyre në këto grupe të strukturuar kriminale sipas SPAK. Drejtori i policisë së qarkut duket se është personi që jep leje për çdo aktivitet të palishëm në zonën që administron. Henri Gert Mitri, përveç kultivimit të kanabisit, ka lejuar dhe aktivitete të tjera, siç është ai ushtrimi në mënyrë të palishme i lojrave të fatit. Në këtë episod në skenë del emri i biznesmenit Pëllumb Gjoka, i arrestuar në dosje metamorfoza.
Sipas dosjes, Gjoka zëdëron një lokal në Lezhë ku ushtron aktivitet të palishëm në fushën e loreve të fatit, me dijenin e drejtorit të policisë së Lezhës Eneri Gert Mitrit. Po në 31 janar 2020, një aksion i policisë së shtetit, ky aktivitet pikase dhe arrestohet një person. Pas kësaj mes biznesmenit dhe Mitrit zhvillohen disa biseda mbi fatin e dosjes së timore, ndërsa Gjoka bisedon dhe me Oltion Bistrin, ish drejtues i lartë i policisë dhe ky arrestuar në dosje metamorfoza. Sipas tij, Eneri Gert Mitri nuk duhet të kishte dhënë garanci për aktivitetin nëse nuk kishte patur dakordsinë e prorëve të tij. Pa i thënën Gertit shkun ata, ç'a thu? Me derë të fshehte kishe aty? I hapën probleme Gertit, po si vajtën pa i thënë drejtor tjetri? Kjo është vetëm njëra anë e kësaj marrëdhënie, pasi drejtori i policisë kërkon nga Gjoka që të takojë drejtorin e hipotekës në Lezhë, pasi për të po zhvillohen hetime. Shok, si kalove? Tuja pak ati drejtorit hipotekës të vijit më takoj pak ose ndo një numër celulari që ti them të ruhet, po thuaj të vijit më takoj. Disa ditë më vonë, Mitri duket i pak naqur nga drejtori hipotekës pasi i shkruan pëllumb Gjokës se shoku nuk i ka thënë faleminderit për punën e mbaruar. Veprimet e Mitrit thot spak në dosje, cënojnë në rënd integritetin e policisë së shtetit. Mes të dyve diskutohet edhe për një shumë 10.000 euro në muaj për një person me të cilin do të lidhte Eneri Gert Mitri. Korrupsioni dhe bashkëpunimi me krimin ka prekur çdo strukturë të policisë. Reparti special Renea konsiderohet krenaria e policisë së shtetit, por asa ajo nuk ka mundur të jetë imune ndaj fenomenëve negative, duke bërë që elementë të saj të dalin në këtë dosje të spak. Altin Morina nuk është një emër i panjohur, pasi pak muaj më para ju arrestua, pasi në makinën ku udhëtonte u gjetën më shumë se 100.000 euro. Disa javë më vonë ai u lirua nga qelia, dhe në këtë hetim del si lidhja kryesore Durim Bamit me policinë e shtetit. Morina ka pasur rolin e bashkëpunëtorit në rastet e kultivimit të kanabisit nga Durim Bami, kryesisht në zonën e Kryes dhe Fushkryes, si dhe garantorit që kjo palishmëri të kishte mbrojtjen e policisë. Spak thot që në këtë episod ka të paidentifikuar një person me nofkën drejtori, i cili ka pasur rolin e garantorit për kultivimin kundrejt pagesave të ndryshme. Në datë 2/4/2020, në orën 14:15 minuta, Durim Bami i thot Altin Morinës të vi për darg nga shtëpia, se do fiki kamerat në ato momente. Në orën 27:10, Durim Bami komunikon me përdoruesin CL i pa identifikuar, të cilit i tregon se sapo kishte ikur drejtori, të cilin bashkë me një tjetër i kishte në shtëpi. Gjatë bisedës, Durimi tregon se drejtori i kishte thënë që t'i jepte gaz dhe se Durimi i kishte kërkuar që t'i gjente cafara. Dy ditë më vonë zhvillohet një tjetër bisedë mes të dyve ku Durim Bami pyet Morinën nëse drejtori kishte folur me shefin e zonës së Durimit për serën që kishin parë mbrëmë dhe t'i kthente përgjigje pasi disa persona të tjerë duan të vazhdojnë të mbjellin dhe për këtë arsye nuk duhet dërguar policia të kontrollojë serat. Prilli 2020-s ka qenë fushat mbjellje kanabisi, pasi të dy flasin për mbjelljen e Mira Bimve. Një tjetër oficer i Reneas i përfshirë këtë radhë në rëmbajtje paleje është Adrian Pikli, i cili në bashkëpunim me Davis Bajramajn kanë siguruar armë duke i shitur grupit të Nureddin Dumanit apo dhe trafikuar jashtë vendit. Madje ata kryen edhe modifikimin e armëve duke i bërë më efikase. Sollëm këto raste për të ilustruar se deri në çfarë niveli ka arritur përfshirja e policisë në kultivimin dhe trafikun e drogës në vend. Në një situatë të tillë, Ministria e Brendshme ka propozuar dy nisma për të pastruar policinë e shtetit, e para me procesin e vettingut, për të cilin janë ngritur pikpyetje të mëdha për shkak se nuk ka funksionuar siç duhet, ndërsa nisma e dytë ka të bëjë me vetë deklarimin që duhet të bëjnë oficerët e policisë nëse kanë përdorur skaje ECC apo telefona të enkriptuar. Deri tani nuk ka asnjë policë që të ketë konfirmuar këtë, por dosja e fundit e SPAK tregoi të kundërtën dhe përdoruesit e këtyre komunikimeve kanë qenë drejtuesit më të lartë të policisë. Prandaj dhe vetë pastrimi i policisë duket shumë i largët dhe i vetmi institucion që mund të bëjë pastrimin e saj është SPAK, me hetimet që kanë bazë bisedat në skaje ECC. Jemi thyer në studio dhe për të diskutuar për këtë temë na është bashkuar Sokol Bregu, gazetar dhe autori i emisionit KÇK në televizionin ton MCN televizion. Sokol, faleminderit që jeni sërish në Kronos. Faleminderit për ftesën. Ju jeni një njohës i mirë i sistemit se si funksionon policia e shtetit, po edhe e sistemit se si funksionon policia e burgjeve. Të ndalemi pak tek zinxhiri drejtues i policisë së Lezhës, i cili është i përfshirë në palishmëri. Çfarë ka shkuar keq në dekadën e fundit me policinë e shtetit? Që do doja ta nisja me një nga përcaktimet
që kanë bërë vetë krerët e organizatave kriminale në bashkëbisedimin e tyre në Skaj. Dhe thot diçka që është vërtet, domethënë ka një mund të merret edhe si një tronditje, edhe pse i referohet vitit 2020. Ata thonë që krimin kryhe sa kalon Kamzën. Sa kalon Kamzën, s'ka më shtet. Pra kanë frikë në kryeqytet të kryen një aktivitet kriminal, sepse si pas tyre ka rend, ka siguri, policia të kap, është shumë e vështirë, nuk mundet, ama kalove Tiranën, ti mund të bësh çfarë duash dhe nuk të kontrollon njeri. Kjo në fakt, kaloi shkarazi edhe në analizën që i bëri një pjesë madhe medias në kësaj dosje dhe kësaj goditje të dhënë nga Spaku, por në fakt ka shumë kuptim dhe ka shumë i thot të gjitha brenda. Pra kur vetë krimi organizuar mendon që çdo gjë duhet ta kryej jashtë kryeqytetit, është shumë e rëndë dhe shumë e tmerrshme. Në një pikë si banor i Tiranës, më vjen mirë duke qenë se unë jam banor dhe ka një siguri të tillë. Si gazetar, më vjen shumë keq që jashtë Tiranës nuk ka një kontroll. Dhe kjo lidhet pastaj edhe me atë që pam tek drejtoria e Lezhës. Pra, ata mund kryen çdo lloj aktiviteti, sepse kujtojnë që nuk do të ketë një kontroll ndaj tyre dhe policia nuk funksionon gjatë në këto zona. Eri përsëris që bëhet fjalë për vitin 2020 dhe 2021. Nuk mendoj që ka ndryshuar ndonjë gjë, por pastaj kjo hyn në perceptim dhe nuk është gjë e provuar. Por për 2020-ën, 2021-shin dhe mbase 2022-shin, kjo është një gjë e provuar sepse ata kanë kryer aktivitete kriminale paksa të dalësh nga Tirana. Të gjitha aktivitetet janë kryer sa të kalosh qarkun e Tiranës. Lidhur me këtë, lidhen me drejtorinë e Lezhës. Gjithkohon një drejtori problematike. Shumë problematike, por jo vetëm në mbjelljen e kanabis sativës dhe tolerancën e madhe që i është nën, sepse drejtoria e Lezhës lidhet me zonat cilat janë shumë të largëta nga rruga nacionale dhe lidhet me Mirditën, lidhet me Kurbinin, cilat kanë duken sikur janë afër qendrave të banuara, por në fakt ka një hapësirë shumë të madhe drejtoria e qarkut Lezhë. Dhe aty duket që edhe drejtori, edhe shefi i trafiqeve të cilët janë të lidhur, jo vetëm që kontrollojnë, jo vetëm që janë në DNI se ku janë sasitë e mbjella, por edhe i tolerojnë në sipas vlerave monetare që ata marrin prej kultivuesve. Por ajo që është më e rënda është që këto para nuk janë thjesht para si që imi mësuar që dikush do t'i investoj në një apo i ka. A i ka thjesht si përfitim për të kryer vrasje, për shkak se është në një gjakmarje të e cila daton prej shumë kohësh edhe vazhdon edhe në... Sokol, në leximin që i bën dosje, shef që ka drejtor të drejtorisë qarkut, numri 1 i policisë Lezhës në këtë rast, ke shefin e trafiqeve në këtë drejtori, që në një farë mënyrë duket sikur ka ngritur një skemë mes tij dhe drejtorit për të kontrolluar të gjithë, po them, kultivimin dhe trafikun në këtë zonë. Paktën për këtë pjesë trafikut, se ndoshta aktiviteti i tyre mund të ketë qenë edhe në të tjera fusha. Shohim që ka dhe oficer të Reneas, të repartit special Renea. Nga, po them, nga hierarkia, çfar ka në dorë një drejtor drejtorie, shefi i trafiqeve në këtë drejtori, por edhe një oficer i Reneas, i cili duket sikur ka lidhje me drejtor të tjerë të rëndësishëm policisë së shtetit? Drejtori i qarkut, drejtori i një qarku, është pothuajse base më i rëndësishëm edhe se vetë kryetari bashkisë. Se prefekti po e ponjër, sepse prefekti nuk ka asgjë në dorë, po është një trajtshëm me kryetarin e bashkisë. Një kryetar bashkie ditën e parë që vendoset në zyrë, takimin e parë e ka me drejtorin e policisë. Pastaj mund ta ketë me prokurorin e rrethit. Ta dy njerëzit më të rëndësishëm në një qark. Kjo nuk vlen për Tiranën, sepse gjithë qeveria dhe shteti është në kryeqytet. Aty është drejtoria e përgjithshme, aty është prokuroria e përgjithshme
dhe nuk vlen vetëm për qarkun e Tiranës, duke qenë se është i vendosur e gjithë struktura dhe piramida shtetërore në zonë. Por për qarqet janë njerëzit me pushtetin më të madh. Çto gjë lëviz prej tyre? Çto konflikt që ndodh i bie telefonit të drejtorit të qarkut? Është personi më i rëndësishëm sepse mban lëvizjet, mban kontrollin e qyteteve. Dhe si që shohim edhe në dosje, drejtori i qarkut nuk ka një lidhje të drejt për drejt me krimin. Por, mban një vartës i ti, mban lidhje me të dhe a i komunikon vetëm me vartësin. A i pret parat në zyrë dhe jep urdrat dhe kontrolon gjithçka sepse a i merr urdrat nga Tirana. Ajo që më bën përshtypje është që se si spak nuk arriti dot të gjej një tjetër polic të korruptuar për cilin në dosje i referohet me emrin drejtori. A i ishte një person i cili më i rëndësishëm se edhe se këta. Duke par aktivitetin e këtyre, këta vetëm nuk godasin mbi parcelat ku ndodhet kanabisi. Drejtori në Durrës është jashtë zakonisht më i rëndësishëm. Jo drejtori qarku, se aty nuk përcaktohet, se nuk e ka gjetur spakende. Por, a i është dhe pronari i parcelës, me një të tretën. Dhe spak nuk ka rritur do të gjej se cilit i referohet. A i shkon edhe për drek, dhe ku? Në shtëpin e Durrës. Ma dhe janë fikur dhe kamerat. Fikur dhe kamerat kura i pude. A i shkon edhe më përtej, duke që është një njeri me shumë rëndësi. Shkon dhe më përtej, pritet që a i të vendosë në zonën ku kryet kriminaliteti më i madhë dhe në themi si funksionon kjo fushkruja që nuk kape. Dhe do të fusi edhe inspektorin e policisë që a i do. Pra, a i është i inkriminuar deri në fyt dhe spak nuk ka rritur do të gjej. Ndryshe nga dy të lezhës të cilët nuk është se inkriminohen, por korruptohen. Ata thjesht bëjnë si kur nuk e shojnë parcelen, ose e njoftojnë që kjo do prishet ose do vinë nga Tirana. Kurse kjo është më i rëndësishëm akoma në aktivitetin e ti kriminal, sepse përcakton policin që ti do, me cilin ti ke rënë pazar në fillim, dhe është pronari parcelës, me një të tretën. Po një oficer i Reneas, pse është ka që rëndësishëm? Se po ta mendosh këtu në pamjet parë duket si kur Reneas është një repart speciale dhe nuk është se është në këtë përditshmërinë e policisë. Një person i cili punon në Renea është i rëndësishëm për një arsye, sepse në të gjitha drejtoritë vendore, aktiviteti i policisë vendore në arrestimin e personave me rrezikshmëri të lartë, në shkatrimin e këtyre parcelave nuk bëhet me policë vendorë. Gjithmonë bëhet me policë që vinë nga reparti Renea. Duke qënë se Renea ka ekskluzivitetin e vetëm për të goditur jashtë Tirane kudo, në Durrës, në Lezhë, në çdo vënd të Shqipërisë, a i ka informacionin se kush do goditet atë ditë. Është një person mbase atë që dija i Reneas, pra vetëm për Tirane nuk dija i se qëfar në ndodhi. Se qarë në ndodhi jashtë Tirane, a i e di në gjdo moment, sepse nuk ka asë një operacion, nuk ka asë një operacion, qofte dhe një arrestim i vogël, që bëhet pa ndimin e Reneas kur del nga Tirana. Ku doj, kemi parë, janë operacionet të Reneas. A i e ka informacionin se kush do goditet në këto, prandaj ka rëndësi shumë të madhe. Dhe një i Reneas nuk është vetëm në këtë rast, është dhe në rastin e shqitjes armëve, që a i e ndimon. Pse? Sepse a i e di që në Nikël po u fut dikush, do futet vetëm Renea dhe do t'i japi një informacion. Nuk ka repart tjetër që... Nuk ka repart, sa kam 25 vjet, nuk kam gjuar në njëherë që policia vendore e krujës mund këtë bërë në njëherë operacion brënda në kruj. Vetëm Renea e ka bërë një gjëtil. As FNSH-ja nuk ka hyrë në njëherë ekskluzivisht për të bërë një operacion. Dhe çështja informacionit ndodhet vetëm në repartin special. Dhe ajo që më vjen keq vërtet është që edhe atë që ne e kishim elit, aty ku besonim, aty ku mendojet që pa ata rendi dhe siguria në Shqipëri do që donë të shumë, edhe atje ka filluar që të ketë një aktivitet korruptiv. Ama po ta marsh, janë shumë të privilegjuar. Ta kanë rroga dy fish nga policët e thjesht, ata kanë një sigurim, një trajtim tjetër, qoftë ushqimor,
qoftë psikologjik, nuk çdojnë kur, nuk ka më janë më të privilegjuarit në këtë. Mirë po korrupsioni duket nuk mjafton. Korrupsioni duket që është një ingranazh se si duket sa më shumë të kesh aq më shumë do kjo pastaj lidhet me qenien njerëzore dhe lidhet me psikologjinë e njeriu, të cilit unë nuk jam ekspert për t'i bërë psikologun një njeriu pse korruptohet apo pse shkon deri në këtë pikë. Keqardhje kam që dhe ajo forcë elit, cila unë besoj pafundësisht, edhe pse 2-3 element të saj janë në këtë pikë, unë prapë sërish mendoj që parenea në kanë frikë të gjithë dhe është forca e vetme elitare dhe pothuaj se është gjithë policia e shtetit. Pa ata ne do qëndonim jashtëzakonisht në ruajtjen e sigurisë dhe të rendit publik. Sokol, një tjetër pikë e dobët është sistemi dhe kontrolli i burgjeve. Dosja e fundit na tregoi që mbajtja e një telefoni për të jo vetëm për të shkelur ligjin, por për të përfunduar edhe në porosi të vrasjeve, nuk ka qenë problem. Si ka mundësi që ka funksionuar dhe në të shkuarën vazhdon ende dhe sot dhe asnjë hallk institucionale e shërbimit të burgjeve, e drejtorisë të burgjeve, e kontrollit nuk ka funksionuar? Do t'ju themi sekret nuk është, po një bashkëbizedim që kam gjithmonë me drejtues të burgjeve dhe nuk është se njoh pak prej tyre. Ka një filozofi midis gardianëve në burje. Ti mund të arrestosh dhe të dënosh dikënd edhe me shumë vite. Por gardianat kanë një filozofi. Nëse shteti nuk ja ka marrë parat, ta mendojnë që nuk e ka seriozisht dhe gjithmonë e tolerojnë. Shteti, ata mendojnë që mund t'ja marrin ata parat. Jo vetëm mund t'ja marrin, po e tolerojnë sepse kuptojnë që ka lidhje. Dhe lidhjet e tyre mund t'i shkaktojnë edhe largimin nga puna. Kështu që filozofia e tyre është toleranca ndaj të gjithë personave që në burgje kanë para. Pra, kjo është mënyra dhe kjo është një bisedë informale që unë e kam bërë shpesherë me ta. Nuk është një bisedë e cila lidhet detyrimisht me burgjet kanë një sistem dhe një varfëri të gardianët jashtëzakonshme. Shiko, jam apitur vërtet, po një pjesë e gardianëve marrin ushqimin mizerabël dhe çojnë në shtëpi atë që të burgosurit e tjerë nuk e marrin. Dhe për këtë është e provuar dhe kam fakte që e bëjnë. Ushqimi i tepërt i cili nuk hahet nga të burgosurit sepse një pjesë e tyre e marrin nga jashtë, ai që mbetet, një pjesë e gardianëve e marrin dhe çojnë në shtëpinë e tyre për pagat e tyre janë mizerabël. Nuk, dhe kjo nuk ka mundësi nëse flasim. Dakor, po këtë jemi te gardianët, ka edhe një shërbim tjetër që është shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve që mund të jetë një institucion ka tolerancë. Pastaj ka të bëjë edhe me nivelin e tolerancës se në burgje të sigurisë së lartë ku ka personazhe të cilët kanë bërë vrasje, fakti që ata qëndrojnë në burg dhe prapë porositin vrasje nuk na bën neve të ndihemi më të sigurt. Edhe vlerën e detyrës së gardianit është vlerësohet. Sepse ai është për të mbajtur sigurinë e rendit publik. Shiko, një gardian ka vetëm detyrimin të mos shkojë në burg nëse ti arratisesh. Dhe ka shumë problem një gjë të tillë sepse e di që e pret burgu. Në pjesën e korrupsionit pastaj nuk ka nuk është imun. Do të sjell rastin e fundit, një arratisje në burg, e menduar jashtëzakonisht mirë, dhe ku? Në 313, ai mund të kishte korruptuar gjithë sistemin e burgjeve, atë që kishte harruar pa korruptuar, ishte policia i fundit ke dera me Kalashnikov, të cilit i tha, ata kishin arritur, dhe po ta shohësh në kamerë, kishin arritur, si u gjendën, litar, çdo gjë, mundësi, shefat e burgjeve ja kishin dhënë, ishin dy persona me rrezikshmëri të lartë. Në momentin që kaloi dhe murin rrethues dhe çdo gjë, doli i fundit fare që ishte një polic me Kalashnikov. Që i cili rastësisht ishte aty dhe po bënd atë rutinën e vetë për të turnit. Ai nuk ishte rastësisht, se ai ishte në detyrë. Po bënd rutinën e turnit. Kyçan nuk i afroi dhe ai tha, ktheu mbrapsht
mbushi Kalashnikovin për t'i qelluar. Aty ata u arrestuan. Pse? Se kuptuan fare mirë që policia kishte seriozisht. Po t'ishte për një gjë tjetër, për një futje sendit palishëm e tjerë, edhe ai mbase do ta pranonte një gjë të tillë. Ama ratisja nuk dal, sepse do ishte detyrimisht direkt në burg. Direkt në burg do të shkonte. Dhe ky ndali, edhe pse ata i ofruan një shifër shumë të madhe, ai tha jo. Edhe pse ata e kërcënuan se për këtë që po bënte, sepse kush e di sa kishin shpenzuar për arratisjen e tyre nga burgu, kishin shpenzuar goxha ama mermendja, se ishin dy eksponentë të lartë, në fund fare, ai prap nuk u cënua dhe nuk u trëmb nga kërcënimi i tyre. Pra, jemi midis një gardian, mund të toleroj dhe të bëj çfarë do në për sistemin e burgjeve, nuk të toleron vetëm arratisjen. Pjesën tjetër e toleron edhe në të gjitha pikat në cilat ushtrova deri tani, për arsye, sepse ata mendojnë gjithmonë, nëse ti ke para, do të thotë, shteti me ty ende nuk e ka seriozisht. Do të them një rast, një ndër eksponentët më të mëdhenj të krimit në vend, e ka të lejueshme, ka një shpenzim ditor 3 ose 4 mijë euro ditor. Sepse i duhet të paguaj të gjithë venturazhin e tij të burgosurve për ta ruajtur dhe shpenzimet e tyre të cilët nuk kanë para në shërbimin e tij, por në shërbim jo vetëm ruajtje, dhënie informacioni, çdo lloj shërbimi tjetër. Dhe ka një problematik, sepse burgjet janë të ndara me sektor. Pse dhe vetë sistemi burgjeve është i detyruar t'i lejoj gjërat tila? Sepse Shqipëria është e vogël dhe pjesa më e madhe, ashtu si Çepam dhe Ndosje, kanë konflikte me njëri tjetrin. Dhe duke njohur këta konflikte, ata i vendosin në sektor veç e veç që të mos kenë lidhje, që të mos përplasen brënda dhe të mos ketë vrasje. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe duke qënë se i bën grupe-grupe, për shkak të këti konflikti, më pas është dhe derivat i korrupsionit. Ka edhe ajo pyetje që e ngritëm më herët. Sikur ne t'ja dyfishonim gardianëve sot pagën, a do kishte korrupsion? Kam përshtypjen se do ndodhte e njëjta gjë. Kam përshtypjen se do ndodhte sërish e njëjta gjë, sepse mentaliteti është i tillë. Nëse parat nuk ti ka marrë shteti, ti ke kryer një aktivitet kriminal, kur ti ke shkuar në burg sërish ke para, shteti nuk ti merr dot, sepse ato janë para informale dhe nuk dihet se ku janë, janë kesh dikun të fshehura etj etj. Por fakti që ti ke i trëm dhe i toleron. Sokol, ti e përmendë pak më parë që ka dhe një drejtor tjetër i cili është përmendur në dosje nga një komunikim mes Durim Bamit edhe shumë i rëndësishëm edhe Altin Morinës, i cili në fakt është oficer, në atë kohë ka qenë oficer i Reneas. Por pyetja që kam unë është që a mund të jetë cënuar hetimi nga dhënia e këtij informacioni, për shkak se kam përshtypjen personi që është drejtori në këtë rast e ka shumë lehtësisht të identifikojë pse për kë bëhet fjalë dhe a është cënuar hetimi pasi ai mund të marr masa qoftë duke u larguar nga detyra apo edhe duke u larguar nga vendi. Më largimin kam përshtypjen që tani do jemi edhe përballë largimit të oficerëve të policisë nga Shqipëria përveç atyre të eksponenteve të krimit të organizuar. Tani të gjithë, edhe krimi i organizuar, se ne hodhëm një ide sikur u dekonspirua. Jo, unë kam përshtypjen që nuk është dekonspiruar. Të gjithë e dinin që kush ka patur skaj, e di që komunikimin e ka atje. Të gjithë, ata që mund të rrinë në Shqipëri dhe ata që ndejtën, mendonin që nuk do identifikoheshin dot se kanë patur ata këtë skajnë, sepse ajo mund të ketë qenë... Nuk do të lidhja mes kodit edhe personit. Po, si që mund të jenë numrat e celularit, sot, të thjeshtë, që ti nëse ke një posedon një numër celulari të regjistruar me emrin e dikujt tjetër, dhe zakonisht kur vidhen kartat e identitetit sot lartë e poshtë në për autobuza urban, se ka vjedhje të tila, shërben pikërisht edhe për gjëra të tila të krimit, është shumë interesuar për karta identiteti, sepse do që të shënoj të blej celular në emrin e tyre, do që të blej se duket në njerë si kur do shkojnë banke, do marin e... Jo, i duan për gjërat tila. Për t'i registruar në një aktivitet që atyre i duhet, dhe zakonisht janë për numra celulari. Në atë ko,
u duaj edhe për të regjistruar diku në vend të bashkimit evropian blerjen e Skajt. Dhe kanë përdorur shpesh nga kartat e identitetit që kanë vjedhur. Duket si një gjë e lehtë, por shi ç'a bëhet për i paltargat vjedhur. Sot po dalësh, ti mund vjedhësh 100 paltarga në Tiranë. Po sa të rëndësishme janë për krimin këto targat e vjedhur, se do përdorin makinat e krimit me to. Dhe janë shumë të rëndësishme, dhe kur i sheh, edhe paguhen shumë. Vjedhësit e targave paguhen shumë për një gjë të tillë. Dhe në komunikime ne shohim shpesh që edhe pse ne i dukem kështu që ha më ç'a vodhi paltarga. Pra ta shumë e rëndësishme, sigur, se ndonjëherë ne nuk vlerësojmë, se duket si një vlerë monetare e vogël e vjedhja e targës, ose duket një vlerë, si sa kushton një kartë identitetit 8.000 lek, jo, ose 15.000 lek sa kushton. Jo, nuk është aty. Është shërbimi që i bën ajo gjë e vogël, shërbimi që i bën krimit. Targat, kartat e identitetit, i bën një shërbim shumë të madh në aktivitetin e ti kriminal. Dhe mosgjetja e këti, unë në fakt, kjo është rezerva ime vetme në gjithë këtë hetim që SPAK ka bërë. Si nuk arriti do të tajej me gjitha të aktivitet, me drekën në Nikël, me aktivitetin e ti aqë të madhë. Po edhe që shkonin në ruanin edhe serat bashkë, serat kumbile shasha. Është shumë e çuditshme që si SPAK nuk arriti do të ta lidhi me... Por duket që ai nuk ka pas përdorur Skaj, sepse nuk ka asnjë komunikim Skaj. Ka vetëm një komunikim midis... Ti thua që personi që bënte lidhje në Shaltin Morina, po, ai nuk ka pasur Skaj. Sepse po të kishte Skaj do ishte identifikuar. Por nuk ka asnjë kod të tij. Asnjë kod të tij dhe asnjë komunikim të tij direkt me ka vetëm erdi, mere për drek, që e këtu, thuj këtë, thuj atë, është një treti, katë, kur goditet parcela, ku a ishtë për nërë, thot, një treta ishte e ati, pse s'na dha informacion, e uton, por Skaj nuk ka pas në përdorim, se duket qarta si se pot kishte, në rastin konkret, Durim Bami do komunikon dhe drejt për drejt me të dhe nuk do komunikon dhe me. Dhe kjo është mase vështirësia që nuk... Por mendoj që shërbimi informativ në zonë e ka patur një informacion se kush mund të ketë qënë. Prokuroria e posaçme mund bëjt dhe kryqëzimin e të dhënave dhe hetimin në gjëndje të lirë dhe sa të gjej element që ta provojnë dhe ta lidhin. Kam dhe një dyshim tjetër që në base po e heton dhe për ndonjë gjë akoma më të madhe dhe nuk ka dashur në këto momente për ta nxjerr emrin e ti, sepse po e lidhë çështjen e ti me ndonjë aktivitet tjetër kriminal, se nuk ma merë mëndja që i vetëmi aktivitet kriminal të ketë qënë ky për cilin bëhet fjalë në rastin konkret, sepse kur je inkriminuar, të ty vinë të gjithë. Shiko, krimi ka një gjë. Kur e merë vesh që ky, po, komunikon dhe po ndimon të këndë, vjen edhe aji të vetë ofrohet në pjesën e vetë duke të ofruar paratë. Qfarë nëndësie ka, se qfarë, vjen me një herë. Krimi nuk ka burokraci. Sa e merë informacionin që dikush është i inkriminuar, të ofrohet në mënyrën e ti, mbase edhe me dy fishin e parave që të ka ofruar i pari për të marrë dhe aji shërbimin e ti. Është shumë e rëndësishme që të kesh brënda radhve të policisë një njeri, qofta dhe për informacionin se çfarë ndodhë. Dhe po të shohim me një sy tjetër, gjatë gjithë kohës, ka disa policë cilët nuk janë identifikuar në dosje, sepse në të vërtet nuk kanë patur Skaj, por kanë shërbyer gjatë gjithë kohës. Dhe në pjesën më të madhe, kanë shërbyer për gjërat cilat ne na duken të leta, por janë ndima më e madhe në kryerjen e krimeve të rënda si që është ajo e vrasjes. Identifikimi se kush e ka këtë targë. Dhe i thot lëvizja dhe qarkullimi tyre prej policisë. Hyrja po dalja nga sistemi TIMS. Të cilat në të vërtet janë shërbime që mund t'i kryej çdo lloj polici në Shqipëri dhe kjo ngre një problematik shumë madhe për mënyrën se si funksionojnë të dhënat e qytetarve në sistemin TIMS. Unë nuk mendoj, ose në database-ën e policisë, unë nuk mendoj që policit në bot i kanë në këtë lloj forme. Duhet jenë diçka të ndara me nivele. Nuk mundet një polici thjesht të ketë të drejtën të hyjë në të gjitha sistemet. Duhet japi një situatë sigurie. Po themi, sot
Çdo mund të jenë 6000 policë që kanë të drejtën, kanë një kod për të futur në të gjitha sistemet. Nuk mund të jenë 6000. Duhet vi me hierarki dhe me shkallë. Sekol, në një situatë të tillë ku edhe vetë drejtuesi i SPAK tha që është e vështirë që të kryesh operacione pasi ka personazhe dhe zyrtar brenda radhëve të policisë së shtetit që janë të inkriminuar. Sa e rëndësishëm është gjurmimi dhe a e zgjidhet kjo me vetë deklarim? Se duke pak naive ta besosh nismën që pati Ministria e Brendshme për të plotësuar një formular nëse kanë përdorur apo jo SKECC. Vetë Ministria nuk ka një mundësi për identifikimin e tyre. Ne presim shumë nga SPAK, edhe pse tani është krye qëndra dhe krye fjala e çdo gjëje. Duket sikur në ndonjë moment personi më i rëndësishëm në vend është shefi i SPAK Altin Dumani dhe është po të futesh në motor kërkimi në internet, më shumë emri që përdoret pothuajse nga media, nga shoqëria, nga publiku etj etj. Sot është krye fjalë, quhet Altin Dumani, që e ka kaluar edhe atë të kryeministrit mase ose të dikujt tjetër. Deklarata mua më duke nxituar, sepse ne shpresojmë shumë që ai t'i gjej këta persona. Edhe pse ka vështirësinë absolute, siç e kemi parë dosjen, ka një vështirësi shumë të madhe për t'i identifikuar. Në rastin konkret, Ministria e Brendshme bëri një mënyrë vetë, kur nuk arrin dot SPAK t'i gjej me format e saj. Ministria do ta kishte shumë të vështirë me i gjetë me prova për t'i vërtetuar. Unë kam një mendim tjetër se si mund të pastrohet në fakt policia shtetit. Mund duket pak shumë refraktare si mendim, po nuk mendoj që mund të zgjidhi plotësimi një formulari, vetëm që i cili është me vetë deklarim. Mendoj që nuk mund të zgjidhi as procesi vettingut i nisur në policinë e shtetit që në 2019 dhe e diti më mirë se unë se si ka kaluar dhe në çfarë faze është tani dhe si po bëhet. Unë mendoj që policia e shtetit mund të pastrohet me shembuj. Çka do të thotë që ti mund të godasësh një drejtor i cili është në detyrë. Pasi gjithë operacionet që ne kemi parë deri në këtë moment, kemi parë që drejtorët më përpara shkarkohen dhe më pas dalin urdhër arrestat nga prokuroria e posaçme. Edhe ti nëse nuk bën, mendoj unë, një shembull ose disa shembuj se çfarë të ndodh kur ti. Jo shembull më shumë se sa precedent, pra ti instalosh precedentin që duhet të kesh frikë. Nëse ti shkel ligjin të gjen kjo gjë. Kështu që pastaj të gjitha këto nisma të tjera, të paktën për mendimin tim, sa i kam parë unë, sa i kam ndjekur që ti plotëson një formular i cili është me dëshirë, por edhe një proces vettingu i cili ka pikpyetjet e veta, mendoj që nuk ka për të funksionuar në njerë dhe do jemi gjithmonë atë konsumim politik që i bëhet gjës, që do të shojmë gjithmonë drejtorin e policisë shtetit apo ministrin e brëndshëm që do të shpikin termat të tilë si vetë pastrimi policisë shtetit. Jam dakord, debat jemi, po edhe unë kam një mënyrë e cila pak më ndryshe nga kjo e jodhja. E di pse i shkarkojmë, shiko, vërtet është një inkriminuar një policë, në me 1, 2, 3, 4 persona. Por aktiviteti i tij nuk është se ai në të gjitha aktivitetet është i tillë. Edhe ai ka arrestuar ca persona të rrezikshëm gjatë detyrës së tij. Pra, se nuk ka mundësi, domethënë, që ti jesh policë dhe të mos kesh arrestuar asnjëherë një person. Se vendushim fare, po këtë tani këtu je inkriminuar nga anon balanca, pastaj lëm gjykatë. Tani mirë, okay, po edhe shoqëria e ka një mendim, në ti ke arrestuar ca persona në jetën tënde. Ca që mund të jenë kanë kryer krime edhe të tmerrshme. Dhe ke toleruar ca të tjerë për shkak të korrupsionit. Kështu e ke menduar është. Ama ti e ke goditur krimin në një pikë dhe nuk e meriton një arrestim në detyrë. Pse ndodh kjo? Sepse prokuroria arrestin e tij po në polici do ta çojë. Dhe policia mendon që ta shkarkojë një herë më përpara që të mos ta vërë përpara një përgjegjësie varcin e tij, çkoj ta arrestojë në zyrë. Se duket pastaj si një histori si koha e diktaturës. Ti mund ta shkarkosh, ai e di mirë që i ka dalë fleta e arrestit, mund ta ruash që të mos arratiset,
Por, gjithsesi, kemi të bëjmë me një policë që sido që tjetë një shërbim shtetit ja ka dhënë edhe shoqërisë në një moment të caktuar, pavarësisht se ka shkuar dhe është korruptuar ose inkriminuar në një rast tjetër. Duhet ta themi edhe këtë në këtë mënyrë. Ministri e Brendshme ka propozuar dhe ndryshime ligjore, të cilat bazohen në modelin e qarkullimit të elitave sa i takon gradave dhe hapjes së garës për gradat në policinë e shtetit. Si ju duket kjo nisëm? Ajo që pritej. Ajo që ne kemi thënë prej shumë vitesh, që sistemi gradave ishte i mbyllur. Dhe në këtë detyrime, sistemi të gradave të mbyllura ishin gjithsej 15 apo 20 veta në policinë e shtetit që kishin grada madhore dhe vetëm ata kishin pushtet. Hapja e gradave do të thotë që ti tashmë i ka dhënë mundësin të gjithve të provohen me rezultate. Sepse ishte një gjë që ti e kishte detyrim, po ata 20 veta ishin. Dhe thoshim ne, ky iku nga këtu iku, jo se s'kishte tjerë, po s'kishte gradën. Se s'është bërë më parë. Sistemi mbyllur. I fritën mëndjes pas 12 vjetë. Apo nuk kam betur më tani. Jo, po s'kam. Dhe për të qërkulluar. Jo, këtë radhë u dhanë, Piles u dhanë grada më shumë, se që edhe mund të ketë vënde në drejtorin në të gjithë piramidën drejtuese të policisë shtetit. Ishte një ndër gjërat e mira, si da të ndodhi, sepse u dha mundësin të tjerve. Kemi patur shumë miqë në policit, thot, nuk mjepet mundësia. Gradat nuk hapen. Dhe ishte e vërtet e fakt. Dhe jam i detyruar të rri në këtë pozicion. Edhe prej nëse ke rezultatet mira. Tani ajo që unë pres, është sistemi amerikan, që do të thot. Këmeret grada, nuk meret posti si pas gradës apo kohës dhe vjetërsis në punë, meret si pas rezultatit. Si e ka sistemin shtetet bashkuarat Amerikës? Një detektiv, një hetues vrasjes. Nëse nuk zgjith... Në bazë të performancës të punë? Performancë. Nuk ka. Dikush për zgjidhje në një rasti shumë të vështirë mund tjetë në detyrë 20 vjetë prej asaj. Prej ati të rasti që aji mund të ketë zgjidhur. Është performancë. Dhe meret. Sa vrasje kishe në zonë këtë vit? 10. Sa zbulove? 3. Do shkosh një zonë me pak vrasje ku nuk duhet shumë performanca jote. Sepse na duhet një zbulueshmëri të pakten në që ti përafrohemi, duhet ta kaloj 50%. Se shumë e vështirë ti zbulosh vrasje. Por 50% duhet ta kaloj. Në 10, 5 ose 6 duhet zbardur. Dhe kjo është performanca në detyrë. Nëse bëhet edhe kjo, atëre do themi që kemi, mund të themi të gjithë personave në polici të cilët militojnë për një karrierë, i ke mundësit. Urdo zgjidhi çështjet dhe performanca, se është vetë media pastaj që të ndihmon në rastin konkret. Sa do që të shkruan dhe media më përpara, dhe sa do të mitizon të një prej policve, nuk e lejon të ligji që ti të merje një detyr, sepse gradat ishin të mbyllura. Sot i kanë gradat. Nese, debati që zhvillohet sot në mediat, lidhën bi sistemin e performancës, si të magistratve, si të policve, është tek fajsimi i pa drejt dhe mediatizimi disa çështjeve me qëllim për të arritur këto pikët. Por këto janë probleme që në base do t'i kemi në një të ardhme të largët. Po, mundet këto qarkullimi elitave ndodhë kudo. Në Shqipëri është sistem. Nuk ndrojnë elitat në drejtuesit në politikë. Po në politikë. Nuk nërojnë, po ata ja. Po është sistemi. Po tua që është shëmbulltyre politikës. E politikës e gjithë dëgjëje. Po pse në media ndrojnë, asë njëherë. Oke, së gollë, shumë falim derit për mundësin e bashkëpizet. Falim derit. Ju ishte Kronos edhe për këtë javë, ne do të rikëthejmë së rishtë e njëtën që vjen këtu në MCN Televizion. Mirë pafshëm.